Familjarët e të ndjerit Nika kërkojnë hetim deri në nivel të ish kryeministrit, pra ish ministri të brendshëm Basha, ish kryeministrit Berisha, meqenëse kanë refuzuar edhe sot të dorëzojnë audioregjistrimin, ku pretendohet se ka një urdhër verbal, ndoshta ju më në detaj do ta bëni me dije edhe për teleshikuesit, por së pari, pse po refuzojnë familjarët? Nuk i besojnë SPAK? Nuk është e vërtetë kjo si informacion, është dezinformim, sepse sikur se u thash, sot ata kanë bërë deklarime rreth kallëzimit penal. Dhe në këtë fazë nuk të kërkojnë, domethënë ti dorëzosh të gjitha llojet e provave që ke. E dyta, nuk janë ata që i përcaktojnë ato prova që kush është e rëndësishme, kush nuk është. Ata janë pjesë e kallëzimit ky audioregjistrim. Ata janë kallëzues. Në momentin e parë. Ata janë kallëzues edhe din sa din qytetar. Prandaj marrin ata mbrojtës ligjor, edhe mbrojtësi ligjor i viktimave detyrë ka që të seleksionoj provat, të thot kush është e rëndësishme, kush është e parëndësishme, kush duhet dorëzuar, kush nuk duhet dorëzuar, nuk e bëjnë familjarët këtë gjë vetë, sepse edhe të duan, nuk arrin dot që ta bëjnë një gjë të tillë dhe nga ana tjetër pastaj ditë dhe faza ku bëhet. Pra, avokat për të mos e dorëzuar ende? Kështu, po problemi është nuk e shkërkuar kjo sot, nuk e shkërkuar nga SPAK kjo gjë. Por kur të vi faza, u thash unë juve, të paraqitjes së provave, dhe prova nuk është vetëm kjo, se i gjithë, do më thënë, diskursi sot në të gjitha medjet e të gjitha raportimet e tëra, po thuhet, a do dorëzohet kjo, a do dorëzohet kjo, sikur kjo është mbreti provave. Kjo është një ndër 100 e ca prova tjera që janë, nuk edhe është, një 100 ka vlerë. Por ka vlerë si gjithë provat e tjera, por nuk është kjo mbretëresha e provave, u them. Kjo ka vlerën e vetë, dhe kjo provë, se si është marë, nga kush është marë, kush e ka regjistruar, është autentike apo nuk është, çfarë thuhet në te, ku do zbardhet ajo, e të tjera, të tëra këto, janë probleme të SPAK. A do të dorëzojmë ne, pa tjetër i do të dorëzojmë, jemi në detyruar të dorëzojmë këtë provë. Po, a do themi ne burimin e saj? Pa tjetër do themi burimin me atë që dim ne burim të saj. SPAK ka mjetet e veta, pastaj, që do i vej të vërtetës deri në fund dhe do vlerësoj. Kjo provë ben, është në formë e kërkuar nga ligji, do t'i nënështrojë dhe kjo gjithë gjukimit si që do t'i nënështrojë edhe 100 provat e tjera, edhe që do bëjnë 101, apo jo, e tjera me radhë. Kështu që, por sot nuk ishte momenti që do dorëzojmë të provë. Sot nuk ishte momenti që të themi neve që ne nuk u themi ju burimin a e kemi marrë të gjë. Kam dhënë fakte të reja, u shpre bashkëshortja e të ndjerit Nika. Çfarë? Për çfarë bëhet fjalë? Kam dhënë fakte të reja për organin e akuzës. Po ka shumë fakte të reja. Kjo ishte deklarata për mediat. Po e qartë është, ka aq shumë sa ka shumë. Bie fjala. Deri tek ajo që nëse nuk e gisht në këtë vrasje ti, nuk e dhenë urdhrin e të tjera, pse më dërgon mua në shtëpi zëvendësdrejtorin e policisë tënde me 500.000 euro edhe më thua ta mbyllim këtë punë mos u ndjeni? E kanë të provuar familjarët? Të njëjtin gjë e bën me kurandetën e tjera. Do më thënë, a ka prova tjera? U a thash unë, disa u a thash, prova tjera janë zbardhja e telefonatave. Ne dim se qarë me kesh biseduar e tjera edhe qëfar e shten, si është vepruar, pse pikrisht në momenti që doli Ndreja Prendi në zyra e Berishës u dhanë ato urdhra, para se t'je përshky urdhër, me ke konsultua tjetër Berisha, qëfar djeni e ka Lulzim Basha, Lulzim Basha, pse është bashkëpuntor me Berishën, se shikoni ju nuk e zënë goj me Berishën aji, e zuri një farkohe, po tani duket, mbasi ja tregoj Berisha se ku qëndronë, do më thënë lidhja dyve, bashkëpunimi dyve, atëre po tërhiqet ai nashi, po më merret vetë me Ilir Metën Basha. Po Basha duhet të thotë. Po ishte kundër përgjigje duhet të thënë se gjatë ditës së sotme ishte krye i Partisë së Lirisë. Meta i pari që po e sulmoi Bashën se të implikuar. Meta po e ndjen që nuk është, domethënë, edhe kjo është kamban për Metën, edhe Meta është i nuhat gjërat sepse ua kemi thënë edhe herë tjera, Meta me ato parat e korrupsionit që është bërë, do më thënë, super sheik, edhe do të kishte zili edhe sheiku i Dubajt, a i mi fuqishmi, i Lirë Metën, a i u kimë banë për vetë të tëra parat.
futet atje brenda në spakaj për të marrë informacion, edhe e di që është në rrez të veshit ti, sepse do t'i dalin aty, mjaft gjërat që është bashkëpunëtor me Sali Berishën këtu në këtë krim të shëmtuar shtetror të 21 janarit, këtyre vrasjeve shtetërore. Por e kam fjalën që Basha, keni dyshime apo fakte që jo, jo, kemi prova e fakte dhe do t'ja argumentojmë edhe do t'ja bëjmë të ditur edhe spak. Dhe Basha ka qenë me radio në dorë tek Berisha, edhe me telefon në vesh. Atëre këtë radio dhe këtë telefon, duke ngjitur dhe në majën e kryeministrisë, për çfarë i përdorte? Për dy arsye i ka përdorur këto. O i ka përdorur, domethënë, për t'i thënë komandantit gardës edhe gjithë strukturës se që kishte armët në dorë, që bëni kujdes se mos më vrisni ndonjë qytetar, se po u vranë qytetar, do futeni në burg të përjetshëm ju. Ose i ka përdorur që vritni sepse keni mbështetjen time, se s'ka për çfarë ti përdorte tjetër. Ç'a komanda tjera jepte ai? Nëse nuk po jepte këto dy lloj komandash. Të parën se ka bërë se u vran njerëzit. Jo vetëm u vran njerëzit, por nga ana tjetër s'bëri asnjë lloj analize që nxirrte përgjegjësinë, që kush janë këta vrasës, na kush i morën urdhrat, pse e bënë gjë të tillë tjerë ish milisë i brendshëm, duhet ta bënte një gjë të tillë. Ai nuk e bëri, por u bë. Fshehës i gjurmëve të krimit bashkë me Berishën. Në këtë mes. Atëherë do të përgjigjet, kështu që të mos ja hedhin topin njëri tjetrit. Kjo deklarata e Metës sot, Basha është fajtor pasi u paralajmërua, por nuk mori masa, duke qenë se ishte ministri i brendshëm në atë kohë, teksa nga ana tjetër Meta akuzoi apo cilësoi si nxitës dhe frymëzues të 21 janarit kryeministrin aktual Edi Rama, aso kohën opozit. Po, lideri i opozitës. Po domosdo, por nuk ka njëri që i ha këto gjëra, sepse logjika më e thjeshtë, logjika e njeriu, domethënë që mund të ketë një arsim 8 vjeçar dhe ai bën një analizë. Edhe thot, për çfarë u ngritën këta njerëz atje në protestë? U ngritën sepse pan me kamër, pan në të gjitha mediat e Shqipërisë, bloku ndort i Lirë Metës, kur po vithte 700.000 euro taksa paguzve shqiptarë. Dhe këtë kallëzim e bëri ministri i tij, Dritan Prifti, dhe në një situatë të tillë populli u revoltua shumë, sa u derdh në sheshin atje në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Atëherë një njeri i tillë, që shkaku ky ishte që shpërtheu ajo protesta. Çfarë do thotë ky? Ky do thotë që pse i ngriti Edi Rama, po si ngriti Edi Rama, u ngrit populli. Edi Rama që një ndër ta që organizoi, sikurse ishin edhe 23 parti tjera politike, që u vënë kryet asaj proteste për këtë krim shtetëror me blokën dorë të Ilir Metës. Atëherë derisa njerëzit dualin për këtë blokun në dorë të Ilir Metës, domosdo Ilir Meta tani bashkë me Sali Berishën dhe me Lulizim Bashën thot: "O popull, mos u ngrini kur u vjedhin, kur u grabisin, rrini urt, ulni kokën, se pos ulët kokën u vrasim ne." Dhe kur u vrasim? Ne u vrasim kur mbaron protesta. Ikët juve të tërë, po ikni nga protesta, po. Edhe ne u vrasim, edhe asnjëri nuk na bën gjë. Këtë bën ata dhe